Dhe nëse qeveria Zaev apo kryeministri Zaev premtoi ti që reformën do ta bazoj në debat paraprak. Përsëri kthem kohës, sa e rëndësishme është koha, apo dhe nuk i premton shumë, sepse nuk do duhet ta neglizhojmë fuqinë e opozitës për momentin, nuk do duhet ta neglizhojmë, nuk do duhet të jemi nihilist ndaj çdo gjëje, apo sepse është ardhmëria e fëmijëve tonë dhe do duhet të jemi shumë sigurt.